Një zjarr i madh ka përfshirë mes ditën e kësaj të martë zonën e Mëzezit në Tiranë. Ngjarja ka ndodhur në një pikë grumbullimi makinash të vjetra dhe mësohet se shkak ka qenë një shkëndijë nga guri i flesibël që po punoni në vend grumbullim. Shërbimet zjarr fikse kanë mbritur në vend ngjarje dhe u është dashur gati një orë për të shuar flakët. Drejtori i zjarr fikses në Tiranë u shpreh se pas gatishmërisë së efektivëve, situata nuk është me rrezik për qytetarët, por për mjedisin. Dëmet janë vetëm në automjete, por zjarri ka pas për masa, për arsye të vetë specifike zjarrit, pra ka qenë automjete vajra goma. Në rast se bie zjarri e shumë e vështirë për t'i eliminuar dhe paraqesin rrezikshmëri edhe për, më shumë për ambientin sesa për qytetarët. Pra për të mbajtur ambientin të pastër. Prandaj u bë thirrje të gjithë bizneseve, pavarësisht se ne bëjmë spektimet e përditshme, edhe vetë bizneset duhet jenë shumë të përqendruar. Nga shpërthimi i zjarrit nuk pati asnjë të lënduar, por vetëm dëme materiale.